Teksa turizmi në jug të vendit vijon të rritet, gjithnjë më shumë vëmendje po marrin dhe produktet artizanale, të cilat janë kthyer në një ndalesë të preferuar për vizitorët. Përgjatë aksit nacional Këlqyer Përmet, në disa tezga ofrojnë shije dhe aroma karakteristike të zonës, duke u dhënë turistëve mundësinë të njohin nga afër traditën vendase. Jam nga Izraeli dhe po vizitojmë jugun e Shqipërisë. Ndaluam këtu pasi pam këtë mrekulli natyrore, por u mahnitëm edhe nga produktet vendase. Na shpjeguan me shumë pasion mënyrën e përgatitjes së frutave, perimeve dhe bimëve mjekësore. Ky është një vend i mrekullueshëm, me njerëz mikpritës, që janë gjithmonë të gatshëm të ndihmojnë. Provuam disa produkte tradicionale, përfshirë glikon dhe ëmbëlsirën tradicionale të zonës. Ishin fantastike. Me siguri do ta rekomandojmë këtë vend për çdo që dëshiron ta përjetojë natyrën. Sipas tregtarëve, interesi për produktet artizanale është rritur ndjeshëm vitet e fundit. Në të njëjtin hap, me zhvillimin e turizmit, vizitorët kërkojnë produkte autentike, të prodhuara nga fermerët e zonës dhe të mbledhura në natyrë, duke vlerësuar cilësinë dhe origjinën e tyre. Produktet të huajt i kanë qef shumë, të huajt. Polakët çek duan raki. Përdori shumë raki, verë raki, polak dhe çekët. Këtu në Grykën e Këlqyerit treq lokali për te, ujvara, klima, malet. Thashë, ata një pjesë nuk kanë parë fare, manë me sy, janë të okupatori. Si u vinë këtu vitë habitu, që është këtu thonë. Përtej peizazheve dhe mikpritjes, produktet artizanale po bëjnë një tjetër arsye që turistët të ndalojnë në Këlqyer dhe Përmet, duke i dhënë vlerë traditës, punës së fermerëve dhe identitetit të zonës.